Ishte i vogël nga Ledri Vula, e jam në këndin këtu ku do të zhvilloj një bisedë me Misafire. Unë edhe në fillim të emisionit përgjatë seancës solemne të kuvendit para kalimit përmenda disa herë që kemi pas shumë dhe vazhdojnë të qëndrojnë ende misafir të shumë që kanë ardhur për këtë përvjetor. E një prej tyre është edhe misafire e jona sot, është këngëtarja Rovina Stefe. Mirëseri dhe dashur. Mirë se ju gjeta, Blerë. Kemi lënë edhe flamurin aty, që ta dim. E kam nga na ime, ti nga na jote. Unë e kam timin. Po, ati ndrojme, bojmë shto. Hajde, po i ndrojme, që se jemi një. Po, pra sigurisht. Si je, fillimisht? Mirë shumë, faleminderit. Keni shumë fale nga Tirana. Faleminderit shumë. Nga gjithë Shqipëria. Ju mirë? Mirë edhe ne, kemi pas ditë feste. Këto ditë dhe fundit për më stënë në gjithë java me aktivitetet shumë ta, për në Tirana, pa të diçka për dhjetëtorin tonë? Faktikisht, unë kam dy ditë që kam ardhur këtu, se erda në Prakë gjithmonë për vjetori pavarësis me gjendë duke festuar ose në Kosovë, ose në pjesën e diasporës, për të shënë pranë të gjitha tyre njerëzve që e festojnë tashmë u bënë 10 vite, në bajë mëndë si 10 vite më parë, unë edhe në mes të Prishtinës, dhe kemi festuar madje edhe të sheshi 21, është mbajt një koncert atë natë, gjithashtu në Klin, gjithashtu në sheshe, dhe ku shkuan 10 vite, ka shpejt, 10 vite Kosovë, 10 vite Liri. Po i kënë vitet, e faleminderit shumë. Ndërsa për gjatë fyre 10 viteve, për pos ne që i mirit si shtetë, kemi përparu në gjanat tjera. Besoj që edhe Rovina duhet këtë pas ndryshime të shumë ta projekte, të shumë ta për gjatë këtyre. Për gjatë këtyre 10 viteve, tani po e kuptoj që sa shumë ka pas video të reja, këngë, albume, koncerte. Unë jam rritur pak më shumë artistikisht, edhe fizikisht. Po, dhe më thënë, ka qenë një 10 vjeçar shumë i bukur, plot me gjorat reja e mbushur plot. Një prej projekteve tua të fundit, i dalur më saktësisht para pak ditësh, dosha 3-4 ditë, kështu kam duket, është kënga Unaza, për cilën dhe doja ta nisim këtu të bisedën për të folë për të. Kënga Unaza, më e fundit, e reja, dhe që unë kam shumë kohë fratikështë përgatitem për edhe video në kësaj kënga, ka tashmë disa ditë, do më thënë që e kishte mesajin për Shën Valentin, për pasi është një këngë dashurie, a më do ti mua, nëse më do një unaz më vërë në duar. Vetëm kash, një unaz duar të asho në duar, jo premtime, kjo është tema, do më thënë, jo premtime të tjera materiale, si është aty Chevrolet, Panamera, po gjërat të tjera që tani mendohet që kanë më shumë vlerë, po realisht më shumë vlerë ka Unaza, edhe Unaza si premtimi dashuris, jo Unaza si koncept, si premtimi një dashuris më të madhe. Ishte kjo një ideje jotja që të jetë një temë e tillë për Shën Valentin? Kam dashur, faktikisht para një viti është krijuar kënga, dhe kam marrë shkas nga shumë çifte të ri që dashurohen vite të tëra, po nuk e gjejnë dot guximin që ta marrin këtë si hap, dhe më thënë hapin për para për të lidhur deri në fund, sepse nuk e marrin do të si dhe mos qunat, qunat janë pak më mistreca, duan të livadhisin më shumë, i themin e andej, të bëjnë më shumë qef. Kër jemi tek pjesa e tekstit, më trego pak ke bashkëmua me dika, apo ke qenë edhe këtu vetë? Ideja e tekstit, do më thëni, Unaza ishte më lindin, si do mos refreni. Pastaj për të plëcuar edhe pjesët e strofave dhe për të plëcuar komplet, më kanë timuar Gent Fatali, dhe është shumë një djali talentuar, edhe u gjendëm shumë në studion e Alandit në Tiranë, në bëthën aty kemi punuar orkestrimin, se përsa i përket melodi, se kam bëhën dhe Elisa, motra ime, melodin në mëthën e këngës, muzikën. Êshtë kjo era partë të të nërshonë në melodin një të nërshonë? Jo, disa erë, dhe mëthën kjo është disa ta erë, ma dhe për Elisën, Elisa ka shkruar dhe refrenin e këngës Burt Martuar Dashurova, si muzikë po prapë, se kur themi ashtu kuptohet tekstit, tekstit jo, se mos ka ndodhë në një që jo, muzikën e ka bo, jo, tekstin e ka bo Avni Qahili, dhe thënë jo. Ok,
Okej, unë po preferoj që ta ndjekim videoklipin, mënyrë që edhe shikuesit, po edhe unë ta analizojmë më mirë dhe mandej të komentojmë për to. Shkojmë Rovena, Stefa dhe Unoza. Eja, eja, ti më merë, se ndoshta nesër sërbo e vonë. A më dënë, më më dënë, më thuaj, një unaz dhe të shonë të duaj. Temi në studio, urime e dashë. Faleminderit shumë, më të rrë emocionova. Paske rizikua me atë valëzimin. Pak sa po, por ka qenë një mjeshtre e cirkut kombëtar në Tiranë, që më ka ushtru faktikisht për një muaj më radhë, që ta rria të bëja ato lëvizje, nuk është goxha e vështirë, por imsova disa gjëra teknike. Po pse nuk pranove thjesht jetë një valtare tjetër që të dalë? E bukra është që të gjithë i përdorin në çdo vend valtar, ose po unë nuk doja të vetë ishte diçka shumë e tepruar, gjëra të lehta, po thash tani që e kam bërë çik trupin form, se kam kërcyer, kam vallëzuar, thash më mirë ta provoj një herë vet. E kisha dëshirë që ajo unaza të realizoj, po jam e lumtur nga edhe nga ekipi na ka ndihmuar edhe kemi punuar shumë dhe me atë mjeshtrin e cirkut dhe pak gjëra i mbri të mirë. Pam edhe një. Nuk rrezova, nuk theva komën. Ajo kryesorja. Që ke ardhur që ndoshe mirë këtu. Pam edhe një kostumografi brenda vetës në këtë videoklip, jo vetëm për ty, por edhe për pjesën tjetër të pjesëtarëve të valtareve që ishin në klip. Kemi dashur që në këtë video nuk duhet jetë thjesht ajo pjesa e butë femrore, që i ka notat ashtu sensuale, a më donë, ti mua duke ju lutur, po tani vjen ajo pjesa e forte, e femrës fatale, e femrës që kërkon një Wonder Woman, që është një karton, që një personazh vizatimor, amerikan. Realisht, aty e kemi marrë inspirimin në Wonder Woman, si Supermani, por është Wonder Woman femër. Por, ajo ka armë, shpata e gjëra, ne kemi dalë me daudhe. Pak më me pache. Pak më me pache, me muzikë, me ambush mendjet me të mirë. Që me madhën unazëm shtu në forma. Kur të vije, për të keqë, s'ka më fjallë aty. Jo, jo, jo. E kjo, e kostumografia, dhe më thënë, duhet ishte që të plotsoj ta mam ideja. Sigurisht dhe ajo pjesa e cirkut, që shë ajo pjesa e unazës që lidhet me karuselin, me ato veshjet që janë vendit, që pak viteve më djetra cirkut. Qëfar komente e more nga kolegët? Kolegët, realisht, mishte mi më të ngushtë, më kanë quar urime, dhe me ato sot është moda me tagsa në Instagram. Momentin që e ka shpërdar një story, do thot që i pas ka pëlqy. Edhe më kanë uru, gjithashtu dhe fansat e kam pëlqyer se kishte goxhako gati 2 vjetë që unë nuk isha video, edhe pse kam pasur projekte muzikore populore të ndryshme gjatë vitit ri e kështu potpuri, por një këngë me video, dhe më thënë kisha 2-3 vite gati, edhe me zi për e pristin. Dhe kjo të duke duhura dhe ashtu. Besoj që është një kongë e letë, me nota femrore edhe fëminore, dhe më thënë mund të apëlqenjë shumë edhe fëmijët. Besoj, ashtu edhe shpresoj të apëlqenjë, dhe më thënë këtë punë, sepse vërtet jemi munduar shumë për këtë video. Përmende më herës dhe të desha të aprovoj atë valëzimin për shkak që tashmë edhe jemë në formë, nuk është të s'ke qenë do një herë, po me qenë se the dhe vetë përshka këtë sfidës që i bërë vetës në valëzim. Fati e ka dashur që unë të kemë gene, dhe më thënë që të kemë e dobët gjithmonë. Më thënë nuk kam pasur shumë nevoj për fitness, sepse nga vetë nga natyra. Por, ta shmë ndihem si e fortë, se kam ushtruar valëzimit bënë shumë mirë, dhe më thënë ja këshiloj gjithve, nëse dhe pak e duan, se edhe të bënd të ndihesh mirë i lumtur, edhe kam pas fatin që isha në Dance With Me, edhe e mora si sfit, do me thënë që, se kam edhe zakon që kur shkojnë dhe në gjdo vend, do du të dalë mirë, jo të fitoj, do me thënë se dikush pyste, Rovina, po ke shku që të fitoj, se nuk fitove. Jo, jo, i thëshë, nuk kam shku me fitu, kam shku të kërcej, të kaloj një kohë të bukur, të jenë pran njerëzve dhe ta kuptojnë që Rovina e bën edhe një gjë tjetër, do me thënë, qeka dhe pak sa, pak ma e zonja, se vetëm e kënu. Ja ke bashkan gjitë këndimit edhe këtë pjesën e valzimit.
Se që ke dëshirë shtu me sfidu vetën edhe me pasë kundërna për këto. Po ashtu një gjë tjetër të cilën dua ta diskutojmë është dhe pjesëmarrja jote në këngën magjike në festivalin e si vjen. Po aty a shkove për të fitu? Jo. Madje, okay, shkova me qëllimin që kisha shumë kohë pa qenë festivale dhe shumë kolegë dhe shumë dhe më thënë shumë njerëz më thënë që Rovena edhe në basi je dhe më thënë pjese televizionit atje në Shqipëri pa tjetër që du të me shku edhe aty e mora si një sfide dhe ato sigurisht paracitja këngën, kisha Gojako që e kisha mbaruar dhe e kam kompozuar vet edhe atë këngë është pritur mirë, ajo është një këngë është një balad e rrymës pak profesionale pop, më thëmë balad po u pëlqye dhe unë jam e lumtur që e kam realizuar mirë live, sepse gjithë çështja është kur këndon playback okej, bëhet gjithë mbulime, gjërat, po kur këndon live mirë, aty dalohen vlerat e një artisti, se si pas keni sti, po mduke gjitha këngë, do me i kompozu dhe. Jo, nuk jam ashtë egoiste, po ndodhi ashtu, më pëlqejnë shumë dhe këngë që i kompozojnë tjerë, po ndo njerë ndihë mirë me diçka që del prej shpirti, adhe në kur del një mëzikë dhe ti e këndon më bukur, se është diçka jotja, dhe më thënë, diçka që del prej shpirti. Rovena, je një prej atyre këngëtarëve që mund të ashojmë si që përmende dhe te edhe një këngë me videoklipe të tila më moderne, mëndej me po balada, por edhe me potpuri popullore, dhe më thënë e gjithanshme. Mua më pëlqen muzika jonë, dhe thënë muzika shqiptare është shumë e bugur, prandaj gjithë një këndoj muzikën popullore, po rrymat e reja, dhe më thënë se dëgjoj dhe muzikë amerikane nga që ndoshta njohë dhe anglishtën dhe frëngjishtën dhe gjithmonë dëgjoj muzikat ndryshme dhe më pëlqen që të lëvroj me muzikën sepse kanë nevoj njerëzit për ndryshime po sigurisht që tabanin atë muzikën tonë populore unë gjithmonë e këndoj edhe në dasma po ajo zbëj fjallë aty tani aty s'ka unë aza në përqije, ja ku tonë se... Ku je më shumë e pranishme në dasma? Qita ndej, ku të kenë kërkesa për mua, dhe më thënë, edhe sigurisht ku të mundësohet data, sepse dijet që dasmorët i rezervojnë dasmat një vit për para, se është bokeq tani. Dhe kështu që po kam komplet, dhe më thënë dhe Kosovë, Maqedoni, Shqipëri, Malzi, qoftë edhe jashtë, dhe më thënë kur janë dhe diaspor që i organizojnë edhe ande i dasmat. Pushonë në dorën të ndë një tatu? E po, kja që në risia e vitit që shkoj, se nuk kam pas kur tatu njetë. Shpar të mbush i mendjen që të bështë parën, se i di që për të parën është pak këzë problem, se mandej. Faktikisht, gjithë një kam pasur dëshirë të bëj një lule në kraun tim, të rëndafil mësa, po kur shkova të ideali olësi, o zot, më ka thonë, ta fillojmë të rëndafilin këtu, edhe mbarojmë këte, dhe këte bëjmë do lule, dhe me fillojmë këte, të një Elisa, vetëm më ka parë shumë. Qfar do bësh gjithë kraun, do më thënë mos ketë shmëndur. Po jo, pas ta e vendosa thjesht të lullën edhe kaqë, edhe nëse më mërzitet e heqë, ose e fshef, ose e këshu. Jo, po ta kështë e bërë gjithë kraun, asë nuk të kisha preferu. Po, ka dalë moda në Tiran, në shumica e artistve, ose edhe njerëzve, do të kanë shama shumë të ato, nuk e dipë se ka dalë ajo moda. Shumë edhe shumicën i kanë... me dishka nga përvojat e tyre personale, familje familje, data, emra këtu i ketë gjithë fityrat s'ke nevoj për album fotografik mose janë këtu gjitha të dalin po e dashur po të shumë një stil të rrit të flokve po ja ashtu 2018 është vitrisi për ti do më të një stil i ri do shta dhe për pak kohë mbaj kështu këto flok përsta e ndrovën pak stilet të shojmë the që unazën e ke lansu për 14 shkur ditën e të dashuruarve ku të gjeti ty kjo fest? Mua kjo fest me gjeti në Tiran po jo e dashuruar e dashuruar me publikun me pritëshmërit e këngës atë ditë më dhe në këndove për të dashuruar kam kënduar për të dashuruar dhe realisht vetë nuk e kuptova që kishte fest vetëm kër i pash një dy qifti që po putheshin aty e kuptova që njerëzit puthen,
do më thënë. Se nuk e ke ditë, ma e. Jo, nuk e kam ditë, më thënë që prap ditë, po flasë. Prap ditë. Nuk more në një dhuratë, në një urim për këtë festë? Mora, të ndryshme, papa, nga shumë edhe fansa, edhe njerës që realisht më duan, ndoshta dhe unë pa i njohur, urime, urime, urime plotë, edhe të njohur, si kur ishtë. Që i bie të kemi single, ha? Po, po. Me një fjallë, pa unazë. Pa unazë, jo, jo, akoma, ja, s'kam akoma. E ke një prej planëve të këti vitit? Nuk është me plana, ku pëthonë bleron, do më thënë është diçka që duhet dëshirë. Lindi, është një, o dëshirë, sigurisht. Për këtë vit, po temë, se dikush e ka një planifikim të. Për çdo vajzë, dasmat i kam zonë gjitha, kështu që s'kam ko për vetën time. Do më thënë atë, po, do më nga shtatori e tutje kam ko me umartu. Okej, po, njërë të fejohet. Do shtë edhe mund të presim. Të shohim gjithmonë në pranin e Elisës, që e përmende, për ata që ndoshta nuk e din, është motra e Rovenës, të qëndron shumë afër, të ndihmon besa shumë, edhe nuk e di se qa do kështë e popa, nuk desha të apë të temë veç pëse është këtu, po... Ti më ke ledzuar me ndjen, edhe unë atë do thosha, nuk e di qa do kështë e bërë pa Elisën. Sigurisht, jo, shumë nga gjërat që kemi bërë bashkë, kanë ndihmuar shumë në biznesin tonë, po jo, jashtë njërzit kanë shumë e më shumë ndim, po të ne është një mrekulli e madhe të keshë njëri për kra, sepse nuk mundet do të gjithë, nuk e kanë do të gjithë këtë mundësi, ose kanë do një bashkëshorë, të së dikët tjetër, të gjithë të gjithë në njërat për të ndihmuar, po ajo është shumë edhe aftë, nuk është thjesht si një njëri që e ke pranë, po sepse ajo ka mbaruar dhe financë, ka kryer fakultetin, edhe disa gjëra i kupton dhe nga ana e biznesit, dhe me thonë, mirë. Po, që ndrosh një botë të tilë, po them, të muzikës, e kupton që nuk është gjithka që bukur sa duket në ekran dhe në një videoklip 3 minutësh. Ka sfida. Ka ndodhur ndo njëherë që të dorzohet nga këto sfida që i përmendë. Po, ajo e di, se ndo njërë të jetosh me një artist, konsiderohet pak sa e vështirë, sepse ndo njërë kemi disa teka jo të drejta, ndo njëherë. Unë nuk pretendoj gjithmonë që t'i ullë tekat. Po, ndo njëherë, edhe ndoshta emocionet, dalja para, si dhe më zgjërave, skenike, ose dasma, po koncerte, gjithmonë a shton pak sa stresin. Edhe qa do bëjmë ne, do përplasem i diku, adi? Për çka kritikuash më shumë ti prisaj? Ja, jam shumë kokë fortë këshu. Ndo një kam dhe një mendimin tim edhe, jo, kështu, po, jo, kështu, po, jo, duhet kështu, po, jo. Këm gullë shumë. Po, pas taj, okej, di ndo njerë të zbutem. Më zbuta, jo, mirë. E tashma veqe, e ka kriju këtë përvojën, di si me të mena gjuti. Ne, di, më duke dhe di. E tashur, pas unazës, besoj, ka diçka tjetër të gatshme që... Po, do të ketë diçka tjetër, që shumë shpejt, dhe më thënë, besoj shumë shpejt brenda një muaj, do të mbarohet si audio, në studio jemi duke punuar, dhe besoj nga prilli, dhe më thënë, që mos të themë përpara se do shprejt, po prill, shprejtoj të lanqohet projekti tjetër, a i do të jetë me natyrë pak më populore dhe pak më, si këngët e mija, gjithmonë që i bëj populore moderne, dhe që ti përkasi një shtrese pak më të rritur, dhe më thënë, të popullsis. Me gjitha to, nuk i dijet akoma, sepse jemi duke punuar edhe biti do t'jetë super modern, po e kënduara pak sa më populore. Do t'ketë ndo një bashkëpunim në mes të këtyre? Po, do t'ketë dhe bashkëpunim, po do t'jetë verës, bashkëpunimi pritë t'jetë verë, prap do t'jetë një këngë, dhe më thënë, vetëm do t'kemë prap solo dhe verës, sepse kemi vendosur 2018 të punojmë shumë materiale të reja, që pas taj 2019 në të rinë pushim, pushojmë që. Pak të taj përket të rëgove, po. Në tregosh emrin e ati që do bashkëpunim, po? Jo, për shkak se është, nuk është që përmendoj që tjetë surpriz, po akoma dhe ne, do më thëne kemi 2-3 variante, do të një kemi duke zhjetë kush dojtë ajo e parë, bashkëpunim i parë. Është opcionale, shu që do presim dhe rja tërë. Pak, pak. Ka Rovena ndo një dëshirë, për shembull, të kahmatshme të realizoj një bashkëpunim ndo një prej këngëtarve më të vjetër? Po, kam, po sigurisht, kam edhe shpresoj t'ja rrinë qëllimit, se ndo njerë nuk përputhet koha ose momentet. Për shumë le, une kam dzirë një këngë tani, pas disa ditësh këj kolegën dzirë, ose
Unë e kam shumë idhull dhe më pëlqen, dhe e din edhe ai që edhe e kemi vendosur që në të ardhmen të bëjmë një bashkëpunim me këngëtarin e madh Sabri Fezullau, që unë e du shumë. Është realisht që kur isha fëmijë jam rrit me këngët e tij dhe i kemi parë në festivale në Shqipëri, po ashtu ka shumë këngëtar tjerë sepse Shqipëria, Kosova ka këngëtar shumë të mirë. Po që ndonjëherë ja si them puçen, varet si puçen momentet edhe ato suazat. Okay. Këto kove të fundit, ose mirë të viteve të fundit, e përmende dhe ti që diaspora janë ata të cilët me zipresin të dëgjojnë Shqipe dhe... Po sepse i mërë mali, jetojnë largë, dhe me thënë kur jeton në një event të huaj, gjithë shka atje frimon e huaj. Po. Edhe sigurisht që në një përvjetor, në një koncert, duan të dëgjojnë Shqipe, se edhe pse i kanë televizionet, zbëhet fjalë, në ndjekin, ju ndjekin juve, ndjekin televizionet, më thënë, gjithat Shqipërisë, e kështu, po prapë se prapë i merë mali të dëgjojnë kështu live. Prej se afërmi. Live. Do të ketë, besoj, edhe udhëtimet të tjera të Rovinës, qoftë për qef, qoftë për punë? Po, pa tjetër, pa tjetër. Do më thënë, kemi një skedull të programit, më thënë, të koncerteve, që fillojnë që tani, do më thënë, edhe deri në para verës, sepse gjithmonë verës jemi më shumë të angazhuar në zona tona këtej. Po që mirë, ka, mirë punë. Ka. Ka. Okej, e dashur, unë duke shpresu që shumë shpejt do të kemë sërish në studio. Do vite, do këndoj live. Se... Në një, po, atë isha duke të në performance live, në këndosh kështu me call create. Edhe pse sot do ishte ideal, ja, mirë po përshka këtë agendës edhe mungesë të orkestrit tonë sot, do e lëmë për një herë tjetër. Për një herë tjetër, gëzuar të gjithëve festën e pavarësisë, gëzuar edhe ty e dashur edhe... Ke bërë një këngë që do të nashkon të shumë po të transmitonim tash, Amanitin. Ajo ka qënë në përvjetorin e 2012-ën me një nga mbesat e familjes Jashari, me Sala Jashari, dhe ka qënë një nga, realisht një nga këngët e mija pakta patriotike që i kam, po është një këngë shumë edhe adekuate. Në gjitha të unë kam aty, i them, Amaneti Bacu Kry, kur t'jemi ne atë dy një. Është ajo ideja, po tashmë është dhe nga ana shpirtrore dhe fizike, nevim, po thuaj se është përmbushur e Amaneti, po formale. Formale, edhe unë e mendoj ashtu, se, okej, një copë, dhe më thënë, nuk e bën kjo atë vlerën e vërtet. Unë e mendoj që është derdhur shumë gjak për të qënë shqiptarët së bashku dhe për të frymuar bashku, dhe në kjo është e rëndësishme. Okej, do e përfundojmë bisedën pikrisht me këngën Amaneti, këtë bashkëpunim të Rovinës Stefës bashkë me Sale Jashari. We're the ones.